Studentët e vitit të tretë të departamentit të gazetarisë promovuan revistën An Innovation e realizuar në kuadër të lëndës Menaxhim i Medias në ditën e lirisë së medias. Revista jonë mund të mos jetë perfekte, po është e mbushur me gabimet më të bukura, cilat funditës janë tonat. Kjo na dallon nga inteligjenca artificiale. Gabimet na bëjnë më të veçantë e mos harrojmë që kemi ndjenja, diçka që miku ynë robot nuk e ka. Dekanja e filologjisë Lindita Rogova dhe profesori i gazetarisë Bajram Kosumi kujtuan rëndësinë që ka liria e informacionit dhe e drejta për të informuar e për të ditur. Ta promovosh një revistë të studentëve si kjo sot An Innovation, pikrisht në këtë ditë të rëndësishme, prandaj edhe theksova këtë ditë, është një deklaratë e fuqishme e studentëve të gazetarisë. Se studentët tanë, kolegët e tyre, i kanë përqafuar vlerat e tila dhe po ecin fuqishëm me këmbë mbi tokë në mbrojtje të lirisë së shprehjes së lirë. Termi që përdoret për tekstet digitale nuk është lexim, është skanim. Lexuesi i skanon librat, i lexon veç pjesë kryesore, ose aty ku ai është interesuar, disa faqe ku është interesuar ai. Nëse ne nuk lexojmë libra, truri njeriut nuk ka me u zhvillu. Në krijimin e revistës kanë marrë pjesë rreth 32 student.